Isha atletja dhe rekordmendja e madhe atletikës shqiptare Marinda Preka është nderuar nga presidenti i Republikës Ilir Meta me titullin e madh mjeshtre madhe e sportit. Ajo ishte vlerësuar më parë dhe në disa rrethe për meritet e saj, për sukseset kombëtare, si rekordmend absolute në disa vite rradhazi. Por ishte sportisht është vlerësuar për paraqitjen fantastike që arriti ndër vite në aktivitetet ndërkombëtare. Titulli i lartë ju dha si një nga personalitetet e mëdha të atletikës shqiptare, kampionës së madhe të viteve 70-80 në një ceremoni që u zhvillua në Durrës nga përfaqësuesi i presidentit, këshilltari për sportin për anti, Leonard Kasaj. Në emër të presidentit të Republikës, shërbësisët e Zotit Ilir Meta, më lejoni të përcjell urimet më të mira për një nga personalitetet e shquara të atletikës shqiptare, atletes rekordeve dhe kampionës së madhe të viteve 70-80 në garat 400, 800, 1500 dhe 3000 metra, zonjën Marinda Preka. Presidenti i Republikës i jep zonjës Marinda Preka titullin mjeshtër i madh për kontributin e shquar si personalitet i veçantë në zhvillimin e sportit atletikës, për rezultatet e larta në garat kombëtare, si dhe përfaqësimin dinjitos të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Presidenti i Republikës Ilir Meta. E shoqëroj me dorë në këtë moment. Kjo është dekreti në kaqë medalja e gdhendu në arë me titullin e lartë mjeshtër i madhë për Marinda Preka. Emocion të tillë nuk e kam parë kur, edhe kur kam bërë rezultatin në qytetin e Beratit 2-6-7, që dhe sot është rezultat i nivelit ndërkombëtar. Ceremonia u shoqërua nga një atmosferë ngrohtë festive.